Të dashur miq, mos harroni të bëni like, subscribe dhe të lini komentin tuaj në video tona. Ndërkohë që situata e Luizit ka marrë për masa të jashtëzakonshme, një koment e kanë dhënë edhe prindrit e Kiarës, me që e Bia ishte përfshirë shumë në këtë ngjarje pasi ishte personi i parë tek i cili Luizi u drejtuar për të shprehur shqetësimin e tij shëndetësor. Të ftuar virtualisht në ftesë në pesë, prindrit e Kiarës folën për situatën e krijuar dhe baba i saj, Arbërtito, u shpreh se fillimisht e kishte besuar rrëfimin dhe po ndjente keqardhje, por edhe për të Bian gjithashtu. Me thënë të drejtën, unë shokova e besova, më vinte keq edhe për Kiarën, Luizi e fitoi besimin e saj dhe abuzoi me këtë besim. Ai është një lojtar shumë i fort, por duhet ketë kujdes, sepse kam nguljen nga cinizmi, nda një vije holl, ai më duk cinik, tha ai. Ai sikurse u kritika atas për Kiarën, duke thënë, Kiara më duk pak egzageruar, duhet ishte më prerë që në fillim. Edhe mamaja Kiarës gjithashtu tha mendimin e saj për komentet ndaj Sibias në rrjetet sociale orë të fundit. Ne u shqetësuam jashtëzakonisht me thënë të drejtën për Luizin, nuk u përqendruam shumë në marrëdhënien mes tyre. Ne menduam që Kiara të ishte dorëshitje për të ndihmuar Luizin. Mua më prek më shumë kur lexoj sharjet për Kiarën në rrjetet sociale, sepse ajo nuk i meriton, më shpreh ajo duke theksuar se Kiara u fut në Big Brother për lojën e saj, nuk e futi Luizi.